dy çështje shkurtimisht, data 13 korrik mos gaboj do të jepet vendimi për ish-kryetarin e bashkisë Lushnjës Fatos Tushe dhe 21 zyrtar tjerë të hetuar për abuzime tenderat për kanalet Vaditse. Në fakt është një proces i cili tashmë ka përfunduar seancat e hetimit gjyqësor në gjykatën posaçme kundër krimit të korrupsionit, janë kërkuar dënimet, zhvilluar dhe procesi i mbrojtjes apo konkluzionet e mbrojtjes, të cilët të gjitha ata kërkojnë pafajësi për të gjykimit shkurtuar që po zhvillohet ky proces në 13 korrik në mesditë. Gjykata e posaçme kundër krimit të korrupsionit do të shpallë vendimin për të njohur si grupi Lushnjës apo zyrtarët e Lushnjës, të cilët përfunduan në gjyq me shtyrë ish-kryet bashkiaku, ish numri 2 i bashkisë, administrata, jurist, pjesëtar të Komisionit Vlerësimit të Ofertave, por edhe biznesmen për shkak se abuzuan me tenderat e pastrimit kanaleve Vaditse në bashkinë e Lushnjës, lejuan ndërtimin pa leje, shpërdoruan pasurinë publike dhe abuzuan me naftën e bashkisë. Sen, çfarë do të vendosi dhoma kombëtare avokatisë gjatë ditës sot? Në kjo mbetet për të parë, po gati 3 javë bojkot, në Pogradec sot për shembull kur gjykata atje shkrihet, vionin protestat edhe bojkotimet e masave. Janë 5 dhoma në fakt avokatie rajonale, të cilat vazhdojnë të jenë në protestë, Shkodra, Gjirokastra, Korça, po ashtu edhe Pogradeci, por edhe Lezhë ka qenë më aktive, ata kanë edhe tubuar si paradite, si edhe pasdite në rrugët e qytetit të tyre, duke kërkuar lëndjen si qanë të gjykatave, pasi si pas tyre do të ndikoj edhe në nivelin ekonomik qyteteve, papunësinë e tyre, po do të riskosot të qytetarët. Sot në mesditë, dhoma kombëtare avokatisë në rang vendi ka thritur përfaqësuesit e saj nga gjitha qarqet për të marrë një vendim konkludues se si do të veprohet me bojkotin, me grevën, me protestën, do të jetë masive, do të jetë pjesore, do të preken apo jo masat e sigurisë. Në fakt prej përfundimit të 4 ditëve të para të grevës apo protestës, të cilat masa e sigurisë nuk u preken në kryeqytet, kryeqyteti është kthyer normalitetit, si në gjykatën posaçme ashtu edhe ato civile administrative e dhomën penale, ndërsa raporti televizion ka mësuar se pritet që brenda pak ditëve pas prokurorit përgjithshëm me Këshillit Lartë Prokurorisë e Ministria Drejtësisë të japë dritën e jeshile duke çuar këtë draft propozim të Këshillit të Lartë Gjyqësor tek Qeveria Shqiptare, që do ta miratojmë më pas, pak a shumë nëse mund themi kohart është thuajse e përfunduar, por do të jetë vendimi i Qeverisë Shqiptare dhe për mos ta luduar e për mos pasur asnjë keqkuptim, do na duhet në mënyrë korrekte për ta raportuar presin vendimin e Qeverisë Shqiptare, por edhe vetë juristët janë bindur që kjo hartë nuk ka mokësim pas. Se çfarë proteste bojkotit do të kenë avokatët e Shqipërisë, do të jetë mbledhja sotme e cila do ta vendosë atë në mesditë në orën 12:00. Të gjithë përfaqësuesit e dhomave rajonale të avokatisë janë thirrur në një takim nga dhoma kombëtare e avokatisë për të vendosur hapat e mëtejshme të kundërshtimit të draftit të Këshillit të Lartë Gjyqësor. Por nga ana tjetër gjyqtarët e pranojnë, prokurorët e pranojnë, Këshilli i Lartë Prokurorisë është dakord, prokurori i përgjithshëm po, është vetëm fjala e Ministrisë së Drejtësisë për të vazhduar më tej me itinerarin e kësaj harte në qeverinë shqiptare dhe nëpërmjet një mbledhje qeveria ajo të miratohet edhe të jetë VKM-ja që do të pritet zbatohet më pas në shtator, pasi siç kemi raportuar më herët në muajin gusht të gjitha gjykatat në shkallë vendi janë pushim dhe riformatohet, i riorganizohet sistemi në ato 30 ditë të muajit gusht dhe më pas në shtator të nis me një apel në rang vendi dhe me një numër të reduktuar prej 13 gjykatash të shkallës parë. Sen, faleminderit për këtë raportim dhe gjithë këtë çështje që drejtuan. Ishim me kolegun Arsen Rustan, këto mende, me njerë do të zhvendosim vëmundjen dhe fokusin tek samiti i NATO-s që po zhvillohet këto mende në Madrid të Spanjës.